Promoja e produksionit të Big Brother VIP Albania nxorri njoftim ditën e sotme që Olta Gixhari ka kërkuar dalje nga shtëpia, por me sa duket, edhe ata kanë dashur të bëjnë një shaka për një Prillin sepse më pas e kanë ndryshuar promon e tyre dhe nuk është më e njëjta siç ka qenë disa orë më parë. Këtë gjë mund ta shihni dhe ju fare mirë në profilin e tyre në Instagram, por mund të vihet të re edhe nga promoja që është transmituar në Top Channel 2 herë me slogan të ndryshëm.